Kanë mbetur vetëm pak ditë deri në takimin e rëndësishëm për dialogun Kosovë-Serbi që do të mbahet në orë më 18 mars. Politika kosovare, edhe pse optimiste, pritshmëritë nuk i ka të mëdha. Problemi rezulton të jetë Serbia. Më shumë se gjysma e marrëveshjeve të nënshkruara në Bruxelles, përfshi këto të fundit, nuk janë duke u zbatuar nga ana e Serbisë. Nuk kemi pritje të mëdha nga ana e Serbisë. Unë kam ofruar që edhe me 27 shkurt në Bruxelles, ta nënshkruajmë propozimin e Bashkimit Evropian, mirë po pala tjetër nuk ka qenë as e gatshme as interesuar. Pritshmëri nuk kanë as analistët. Ata thonë se do të ketë vetëm një deklaratë të përbashkët nëse ka pajtim, por jo nënshkrim. Megjithatë, ata kanë dallime kur bëhet fjalë për asociacionin si kusht kryesor për suksesin e këtij takimi. Nëse asociacioni komunave me shumicë serbe nuk është pjesë e planit operativ i cili fillon më njëherë, ne nuk do të kemë kurfar marrëveshje në Ohrid. Natyrisht që sfidë do të mbetet asociacioni, sepse ai nuk mund të bëhet ashtu siç e do Serbia apo dikush tjetër, pa pasur edhe pajtimin e Kosovës. Edhe kur ti thot se asociacioni s'mund të jetë tema kryesore. Asociacioni komuna me shumicë serbe përbën 6 pikat e para të një marrëveshje 15 pikëshe, plani i zbatimit duhet të negociohet në orë. Ndërkohë drejtuesja e shtetit tha se Kosova ka model të drejtave të pakicave më të mirë se çdo propozim i ardhur. Në disa modele ka më pak të drejta sesa që tashmë Kosova ju jep pakicave. Natyrisht ka elemente që mund të merren prej secilës prej tyre, por unë do të thoja sërish që modeli më i mirë, shumë më i mirë se të gjitha ato 15 është modeli aktual që e ka Republika e Kosovës. Takimi i 18 marsit në orë vjen pas dakordimit të palëve pa nënshkrim për planin evropian që u arrit më 27 shkurt në Bruxelles.